Nga vitin në vit po rritet ndërgjegjësimi i popullatës për kujdesin shëndetësor që duhet të kenë dhe parandalimin e një sërish sëmundjeve. Kjo është breditur nga Kabineti i Edukimit dhe Promocionit pranë Drejtorisë së Shëndetësisë Korçë, i cili kryen aktivitete të shumta në ditë veçanta që janë pjesë e kalendarit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, por edhe në ditë të tjera në qendrat e të moshuarve dhe institucionet arsimore. Zyra e promocionit ka zhvilluar aktivitete sensibilizuese dhe ndërgjegjësuese gjatë gjithë vitit. Punohet sipas kalendarit të promocionit dhe temat janë të përcaktuara në ditë dhe në javë të caktuara. Ndër temat më kryesore në të cilat ne kemi zhvilluar aktivitete edukuese dhe ndërgjegjësuese janë kryesisht për sëmundjet kronike, tension, diabet, për sëmundjet kardiovaskulare, për sëmundjet seksualisht të transmetueshme, për problemet e shëndetit mendor e të tjera. Aktivitetet kryesisht janë zhvilluar në grupe të hapura në komunitet. Qëllimi jon ka qenë edukimi i qytetarëve për parandalimin e këtyre sëmundjeve dhe rritjen e edukatës shëndetësore për të ditur se si duhet të tregojmë dhe të kujdesemi për veten para se të sëmuremi dhe nëse jemi të sëmurë si ta trajtojmë të sëmundje edhe në shtëpi. Aktivitetet të shumta janë zhvilluar edhe me në qendra ditore të moshuarve, ku aty kemi një përqendrim të madh të numrit të sëmurëve kronik, ku janë dhënë këshilla për parandalimin dhe trajtimin e sëmundjeve e kronike. Gjithashtu, gjatë këtij viti dhe kryesisht muajve të fundit të vitit 2018 dhe në janar e në shkurt në vazhdim, janë bërë edukime dhe sensibilizime të qytetarve për parandalimin e gripit. Vjet re një rritje edukatës shëndetësore të qytetarve, është vërë një rritja e përgjegjësisë dhe kujdesit ndaj vetes, drejtohen gjithnjë më tepër pranë instancave përkatëse shëndetësore. Drejtoria e shëndetësisë ka kryer aktivitete të shumta edhe në bashkëpunim me personelin e qendrave shëndetësore apo spitalit në ditë të veçanta, të cilat kërkojnë vëmendjen e të gjitha instancave për uljen e sëmundshmërisë dhe diagnostikimin në kohë.